Qarku i Dibrës tashmë ka 20 rast aktive të të infektuar ish me Covid-19. Këtë të të mërkur është tuar një rast të rinë në bashkin e klosit, i cili nuk ka lidhje me rastin e dalë pozitiv pak ditë më parë. Burime për ma televizion tha se bëhet fjalë për një të moshuar nga njësi administrative gurë, e cila pas analizave të bëra në Institutin e Shëndetit Publik në Tiran, ka rezultuar a infektuar me Covid-19. Gjendje pacientës mësohet të jetë stabile për momentin dhe nuk ka nevoj për shtrim në spitalin infektiv në Tiran. Ky është rasti i dytë në Bashkinë Klos që nga shpërtimi i pandemisë në vendin tonë që në fillim të muajit mars të këtij viti. Ndërkohë në Dibër kanë rezultuar dy raste të reja me COVID-19 nga tamponet të dërguar për analizë ditët e fundit. Megjithatë, disa prej përgjigjeve të tamponëve të tjerë pritet të dalin zyrtarisht të njëjtën. Të gjitha infektuarit mbajnë kontakte me mjekët e familjes për gjendjen e tyre shëndetësore, ndërkohë policia avion kontrollit pranë banesave të tyre nëse po zbatojnë karantinën. Lajmi i mirë është se këtë të mërkurë në të gjithë qarkun Dibër kemi 9 të shëruar, duke ulur numrin e të infektuarve aktiv në total në 20. Mjekët e epidemiolog vijojnë të bëjnë apel për kujdes, si dhe të lajmërohen instancat përkatëse nëse shfaqen shenjat e virusit korona.